Presidenti Rus Vladimir Putin do të vizitoj Korenë e Veriut në datën 18 dhe 19 qershor, një vizit kjo e zakonisht e rallë që vënë në duke partnershipin në rritje mes Moskës dhe shtetit të izoluar komunist që është i pajisur me armë bërthamore. Lajmi u konfirmua si nga Kremlini, ashtu edhe nga mediat koreano-veriore. Gjatë një vizite në Rusi në shtator të vitit të shkuar, udhëheqësi koreano-verior Kim Jong-un ftoi Putin të vizitonte Penjanin, gjë që nuk e ka bërë që nga korriku i vitit 2000. Kremlini ndërkohë bëri me dije se pas Korenë së Veriut, Putin do të vizitojë Vietnamin në datat 19-20 qershor. Rusia është përpjekur të promovojë rilindjen e marrëdhënies së saj me Korenë e Veriut që nga fillimi i luftës në Ukrainë në shkurt të 2022-shit, e cila shkaktoi krizën më të madhe të më shumë se 60 viteve të fundit në marrëdhëniet mes Moskës dhe Perëndimit. Sipas agjencisë së lajmeve Reuters, rritja e kontakteve dhe marrëdhënieve me Kim Jong-un i jep Putin mundësi për të sfiduar më tej Washingtonin dhe aleatët e tij nazi, si dhe për të siguruar një sasi të madhe armësh për luftën në Ukrainë. SBA dhe aleatët thonë se Korea e Veriut ka furnizuar vazhdimisht Rusinë me armë, të cilat kjo e fundit i përdor kundër forcave të Kievit, megjithëse këtë pretendim Penjani e ka cilësuar si një sajes të shpikur nga propaganduesit perëndimor.